njohim për shtyp, drejtuar medias vizive dhe elektronike, Institutit Shtëpia e Drejtësisë dhe Pajtimit Kombëtar, por non për zgjidhjen e konfliktit dhe pajtimin familjar që janë të prekur nga fenomeni i gjakmarrjes. Në prag të zgjidhjeve vendore, i bëm thirrje drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, zotit Hysni Burgaj, që të ketë vëmendjen e duhur dhe të marrë masa për familjet e prekur nga fenomeni i gjakmarrjes, që të marrin pjesë në zgjidhjet lokale të datës 8 maj 2011. Instituti Shtëpia e Drejtësisë dhe Pajtimit Kombëtar, në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe nëpërmjet koordinatorëve dhe misionarëve në terren, jemi të gatshëm të ndihmojmë dhe në krijimin e kushteve të shtetasve shqiptar që janë të prekur nga ky fenomen i gjakmarrjes, të ushtrojnë drejtën e votës, e cila është një drejt kushtetuese në përputhje me ligjin dhe kushtetutën e Shqipërisë, nenin 45 për liritë dhe drejtat politike të njerëzit, kushdo shtetas që ka mbushur moshën madhore dhe ka të drejtë të zgjidhet dhe të zgjidhet. Me gjithë punën e mirë publike dhe mediatike, kërkojmë që të gjithë së bashku të realizojmë qëllimin për të mbështetur dhe mbrojtur këtë individ që të shprehin vullnetin e tyre nëpërmjet votës së lirë, duke pasur përkrahje institutit ton organ kombëtar dhe ndërkombëtar për shmangjen e incidenteve të mundshme, duke arritur një proces zgjedhor sa më të qetë për të gjithë shtetësit të prekur nga ky fenomen. Faleminderit.